Përveç kësaj që ka deklaruar, Luizi ka për të marrë edhe xhiron në makinën e tij luksoze djalin I cili duket se I ka marrë zemrën. Madje ka treguar se do të ulet bashkë me të në vend të parë. Ky është Santin, I cili më tha që dëshiron të bëhet vëllai. Tashmë që te tutje, unë kam një vëlla të vogël që po a prezantoj të gjithve. Madje Luiz Ejlli ka treguar se ai tashmë do të kaloj kohë me vëllain e tij më të ri dhe më të vogël, I cili dëshiron të jem të pranë tij në një ditë të zakonshme të Luiz Ejllit.